nuk kam rreshtur çdo ditë duke ecur në rrugët e Tiranës edhe duke takuar qytetarë pikërisht për të marrë mbështetjen për atë iniciativë që kemi gati një vit që po luftojnë që janë listat e hapura dhe shikoj që çdo ditë qytetarët më ndalin rrugë dhe thonë që rutina mos u turish, ec përpara, mos u turish, ec përpara. Po ka patur dhe nga ata njerëz simpatizantë të Partisë Demokratike që më janë afruar dhe më kanë thënë që ne jemi të zhgënjur që leadershipi i Partisë Demokratike nuk po e mbështet pikërisht të nismë që do sillin ndryshim në Shqipëri. Edhe sot unë erdha prapë me këtë synim në këtë këshill politik duke e shtruar këtë kërkesë ndaj opozitës jashtë parlamentare duke i kërkuar Partisë Demokratike për të mbështetur pikërisht ndryshimet kushtetuese që do votojnë me 30 korrik. Dua që ata të mbështesin sepse besoj që çdo demokrat e do që në atë parlament të vinë ata njerëz që do përfaqësojnë popullin dhe jo thjesht një kryetar partie. Prandaj i bëj thirrje demokratëve, i bëj thirrje çdo person, çdo nënë, çdo gruaje, çdo vajzë të re, çdo njerëz që është i zhgënjur nga kjo mënyrë e kapjes, servilosjes të njerëzve që vetëm futen në parlament dhe nuk i përgjigjen kërkesave qytetarëve, të bashkohen dhe të vazhdojnë të mbështesin listat e hapura. Vetëm kështu do sjellim ndryshimin në kuvend. Duhet patjetër që në zgjedhjet e ardhshme ne të shkojmë me listat e hapura, sepse në atë kuvend do miratohen ligjet të cilat nuk do jenë më për koncesionet, do miratohen ligjet që kanë bëjmë me rritjen e pagesave për qytetarët, kanë bëjmë me rritjen e cilësisë në arsim. Ku janë ata demokratë që shkonin dhe flisnin pikërisht për shfuqizimin e ligjit të arsimit lart, e shumë problematika tjera në shëndetësi, e shumë problematika tjera në ekonomi, pra të gjitha këto janë gjyra që do votohen nesër në kuvend dhe do jenë në dorë të vetëm një personi apo dy personave dhe kaq. Deputetët sot nuk e kanë fjalën e tyre të lirë, nuk kanë mendime, nuk kanë vizione, nuk kanë argumenta, nuk kanë dëshirë për të luftuar për ata qytetarë që i votojnë. Dhe prandaj listat e hapura do i fuqizojnë qytetarin shqiptar dhe prandaj unë luftoj bashkë me opozitën parlamentare për ta çuar deri në fund dhe nuk ka njerëj që ta ndal këtë fortunë ndryshimin, sepse i duhet vendit dhe Bashkimi Evropian aplikon po të njëjtën metodë. Çdo vend antar i Bashkimit Evropian ka pikërisht përqafon listat e hapura sepse është mënyra më demokratike për të aplikuar në zgjedhje. Edhe njëherë, unë nuk përtova sot, nuk përtova sepse e di që ndoshta janë bërë mërzitshme, por është e rëndësishme që kur duhet të flasim për listat e hapura, të kemi konsensus të gjërë politik. Edhe unë e vlerësoj këtë, prandaj vinë në këshillin politik dhe dua mos të ndaloj së reshturi për të shtrirë dorën popullit opozitar. Popullit opozitar që endet në porrugë, që janë të braktisur pikërisht nga këta njerëz që kanë braktisur vullnetin e tyre, dëshirën e tyre të zjartë për të ndryshuar gjendjen në Shqipëri. Dhe listat e hapura për mua do jenë realiteti i ardhshëm në zgjedhjet e ardhshme dhe ne do ta bëjmë këtë ndryshim. Është koha për ta përqafuar këtë ndryshim. Ju faleminderit.